Erë të leshikues, ishte për kënaqësin dhe surprizën time një mesaj që mora para pak qastesh nga një njeri mjafti njohur që është ekspert i fushës i cili, thamë ndimin e ti, atere propozimi për ta futur apo jo në lidhet drejt për drejt, a je pranoj, kemi në lidhet drejt për drejt telefonike Maksim Haxhin, kryetar i dhomës kombëtare të avokatisë. Avokat, për shëndetje. Mirëmbrëma, për shëndetje. E para njerë kënaqësi dhe falemderit që në ndishtni. E dyta, ju keni një mendim të kundërt me atë që unë ju thash në telefon. Unë si gazetar jam edukuar që disa të dhënat të tila sensitive të ndjeshme, si kurse është kartela mjekësore e një individi qytetar i rëndësishëm apo i më pak rëndësishëm të mos ta bëj publik, ju më thoni që ka argumenta kushtetus. A mund të më shpjegoni pse ju, kryetari avokatëve, i dhomës kombëtare të avokatisë, që jeni me klientët normalisht, në këtë rast jeni për publikimin e identitetit personave të prekur. Së parë një juroj gjithë të kaloj këtë situatë me sa më pak mundime dhe dhimbje. E dyta, ju falenderoj për problemin që keni ngritur, se është një problem me të vërtet madhor, dhe është një problem që duhet të sqarohet në marë opinionin që njerëzit të ndërgjegjësohen dhe ta japin dhe ta pranojnë këtë realitet. E para, unë jam me tezën që duhet të bëhen publike të dhënat personale të personit që i cili është prekur nga kjo sëmundje, nga ky virus. Për arsye sepse nuk do të nisemi nga aspekti formal i ekzistencës së ligjit për mbrojtjen e të dhënave personale të individit në një situatë të jashtëzakonshme siç kjo situata ne po kalojmë, sepse edhe këtë situatë e kemi të mbrojtur nga pikpamja kushtetuese. Si që është problemi i aspektit jeta, është gjëja më sublime, është gjëja më madhore që ka dhe raporti më i mbrojtur në një shoqëri të caktuar. Pra jeta, e drejta jetës prevalon dhe mbrohet me kushtetutë. Dhe mbi këtë parim, mbi këtë raport të mbrojtur, të gjitha pranohen të gjitha cënimet, cedimet apo të shkeljet të drejtave të tjera. Ne kemi pranuar që na kufizohet liria, apo jo. Drejta lirisë është një drejtë kushtetuese. Edhe nëse marrim një aspekt formal për të dhënë një përgjigje, edhe nëse neve do ta bëjmë një shkelje të tillë, pra qoftë në aspektin civil, qoftë në aspekt penal, do na bëjmë para përgjigjes. Ne asnjë jemi të mbrojtur me argumentin kryesor, që jemi përpara institutit të nevojës ekstreme, si në aspektin civil dhe në aspektin penal, që do të thotë interesi që ne mbrojmë, në emër të cilit deklarojmë të dhënat personale të personave të infektuar, është më i vogël dhe nuk prevalon për para interesit madhor të mbrojtjes së jetëve të gjithë popullsisë. Po mirë, t'ju bëj një pyetje. Jo? Munden? Po. Jo, mbaroni argumentin ligjor që mos t'ju ndërpres në këtë pikë. Kjo bën që edhe nga pikpamja formale, edhe nga pikpamja formale juridike, të jemi të justifikuar dhe të mbrojtur për të shkelje të ndërgjeshme, për të kufizim ose cënim të drejtave, të cilat nuk prevalojnë mbi interesin madhor që është jeta dhe jeta e gjithë komunitetit, nuk është jeta një personi. Po dhe një personi tjetër shumë e shtrejtë. Të bëj një pyetje, se këtu juve shikoni në kuptimin stricto sensu, pra në kuptimin e ngush ligjor. Kemi një interes madhor që prevalon mbi atë individual. Por, pyetja që unë kam është, se këtu do të futen konsiderat edhe në vlerësime dhe konsiderata mjekësore. Si e shpëton jetën që ju po thoni, bërja publik e një personi të prekur me koronavirus? Po, sepse neve, gjithë to masa që ka marë qeveria, dhe jo vetëm Shqipëria, po gjithë shtetet e globit, janë masa për të mbrojtur për hapjen e kësaj sëmundje. Atëherë njerëzit duhet të dinë, të afërmit, miq, dashamirës të një personi të infektuar, duhet të dinë që të mos takohen ose të eliminojnë personat të cilët kanë pas kontakt me këtë, siç janë familjarët, janë të afërmit e këtij personi. A nuk do të çonte kjo, i nderuar avokat, në një stigmatizim të disa njerëzve, sepse liria që ju thoni, liria për të udhëtuar, liria ime për të bërë vrap, liria dikujt për dalë nga liçeni me qenin e tjera, nuk është kufizimi kësaj lirie, nuk është njësoj si me publikimin e një të dhëne shumë të ndjeshme personale që ka të bëjë me sëmundjen. Sëmundja, ju e dini më mirë se unë se jeni fushës, hyn në ato lloj të dhënash personale që janë vërtet, sepse futet edhe deontologjia mjekësore, edhe çështjet ligjore, edhe ato gazetareske pastaj brenda. Po, jam shumë dakord, jam në parim, unë e thashë dhe nga pikpamja formale, po kjo nuk prevalon kur mbi të drejtën e jetës dhe mbrojtjes së jetës së gjithë popullsisë. Okej, dakord, ky është mendimi juaj. Unë gjithsesi ju falenderoj sinqerisht që ju ndërhyt për në këtë debat. Vetëm një pyetje, a jeni, më falë, mos u largoni, vetëm një sekundë.
a jeni në dieni se si e kanë zgjidhur vende me një debat më të gjallë ligjor si Italia, Gjermania, Franca këtë çështje se në dienin time nuk bëhen publik pa dienin e personave identitetet. Shiko, ky është kthyer në një fenomen mode, domethënë Boris Johnsoni, Matt Hancock, dhe të tjerë thonë që jemi domethënë po Charles, Prince Charles. Nuk flasim për persona që janë me ekspozim social politik. Po flasim për persona tjerë. Shiko, edhe ka dhe një aspekt tjetër që justifikon këtë, nga pikpamja e situatës në cilën po kalojmë, situata e jashtëzakonshme veprohet me mbulesa të jashtëzakonshme ligjore. Okay. Pra pranohen dhe synime dhe sedime, gjithmonë, faqen abuzive gjithmonë, në mbrojtjen e një interesi më të madh. Dakord, mirë avokat, unë t'ju falenderoj dhe ju e dini sa ju çmoj për mendimin tuaj, pavarësisht se në këtë rast nuk jam dakord si gazetar dhe jo si jurist. Shumë ka demokracia. Ju uroj gjithë të mirat. Avokat, ishte kënaqësi kurajo në këtë periudhë. Të nderuar teleshikues, ishim me avokatin mjaft simpatik Max Haxhia, kryetari i dhomës kombëtare të avokatisë. Ne do të